Du er klar til Istanbul som er Martina me mërgjintar. Thot që nga dita e pastrimit. Tu jemi të fusha sportit që është regulluar reja. Kema dhe mërgjintarën Baram Hoti. Do të na folë rast ti muajt. Baram, mirë se ki ardhë. Mirë se gjitha. Tu ka kujtu diçka rast ti muajt që ka regullu mësusi martir Ganinolli. Çka ki muna thonë diçka, çka të kujtohet? O, ky morë unë sa herë vinë në pushime, më zgjon emocione, si ta bëjot, si mësusit Gani. Vitin e saktash në këmë kujtohet, mund t'jetë 84 ose 85 kërë ndërtu ky morë. 85, në unë në klasë 2 kam qenë. Po, mundët. Ti gjenerat ma vjetër. Edhe, mësus Gani atyre pa të fillu sekte me këto verzionin e detintarisë me vlasit e vetë, edhe shprej e vullnetin e vetë që ta ndërtoj këtë murë si aktivisti njëri i krushtës që ka qenë për shkollën, për nëzonsit, si rrëthoj mbrojtëse. Unë kam qenë me dëshmorin Florim Hoti, martirë luftës, që në ka marë si nëzonsa, po dhe ka pasë edhe tjerë për mund kujtohet Florimi edhe vetë si nëzonsë mirë të ke ju mundi me arritë të ke mësimin edhe nëse upni një orë, hadë e më mni muaj, edhe i kemi ndimu këtë morë. Më thonë, këtë që jam duke prek me dore ju, që jeni të po, të prek janë duart e Ganinollit, mësusit Ganinollit, martirit Liris, që e kanë ndërtu me duart e veta. Kërë që ta shumë në këtë kontrastin, kërë t'ja japë, se Liria ka emër që përdurat kjo shpreje e bukur, Liria ka emër, ja, emër i Liris, fusha e re e ndërtuar, gjaku i derdhur i mësuesve tanë këtu, edhe drejtorin është nderë me përmend, drejtorin e atëhershëm Isa Duraku, që ka qenë drejtor shkolle, në mesin e të vranë dhe dhajqa. Këtë kontrastin e sotit, ndërtimit saj fushë të bukur që ka ndërtu komuna, edhe murit vjetër ndërtuar nga duart e Ganinollit, për mu janë një emocion shumë i veçantë dhe shumë prekës. Pandet shumë Baram për këto kujtime, i rëfime, dhe lavdi gjithë. E ju e gëzofshit fushën, e uroj që tjetë mbushër me nëzanë gjithmonë se... Në shola e gëzojnë ta fmitë se no e kemë pas fushën me plungën, po shpesh kemi lujtë edhe me topin për najlonit e kemi po si top. E sot kushtet tjera po. Sot e kushtet fenomenale. Nuk vujnë mo për patika për me lujtë, në edhe dothen kemi lujtë. Uroj që ky egzot i ikjeve të ndalët, mbizetroj jeta ku do në Kosovë, veçanërisht në kushtet madhe. Kaloni mirë, gjithat mirë. Faleminderit shumë. Ju, mashallah, mashallah. Sa po milen? 12 jam shtetë. 12, ha? Qumshtin? Vinë e marën, ha? Mirë, të marën ka në qëra e jetin. Vinë këtu? Këtu e morën, që këtë në bërë një. Po, qëra, për bukori. Da. E ju pisa, e Jakub pisa i ka? Jakub i ka di vajt, i ka di mojnë vajt një. Në më thonë, pilëshon ka njerë me marë ajer të posa. Po, pilëshon ka njerë. Po, pa nevoj, adhe për thumat komës. Po, pa kretës më në matë shumë. Synin si altan. Mashallah. Që e mara të ligjës është? Krejt halet e këta. Po prishët? E ju pja dha një baston Baramit edhe më rinëm bështë të djemë të mësus Ganijës që e patën biset të muri që jënar duke ja regullu e jupit për herë e jup mërgjimtarit. Arben, puna mbore Arben? E pas këtë bohe për Marok e këta trashikojnë zanatin e parve që kanë shpëtu nga lufta, kanë vazhdu me ndërtimtari.